thon pjesa paraqiri me vendet deri poi është të bashkëpunim me Afrim Xhiu. Do të përfundojnë xhirimet për të vazhduar mandej me pjesën e dytë të xhirimeve me Gazmen Fazliun e Gazin. Gjithashtu këtë udhëtim e përfundojnë me realizimin e klipit bashkëpunim me Xhavit Dervishov. Kështu që pas këtë kësaj pune qëndron grande maestro Enis Limani. Thank you.
amerikane. Të lutem. Bono da amerikane po maj. Por si e vjen indiane. Po bono ke. Ja xhamë xhamë. You do bom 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 ka shum ko se ja ja kem vendinar ge te lutem me mo afru bom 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 o ka shum ko se kem vendinar ge të lutem me mua syrën të msilu botel jetër ty t'ka beku fenia zoti është një zbohet jetër e bekon e gjithë njërzia zoti është një zbohet jetër e bekon gjithë një lozia.